binjakët. Grupi muzikor Tajna Riuen është formuar në vitin 1979 në zonën veriore të Malit në Afrikë dhe praktikisht vjen nga shkretëtira e Saharas. Pjesëtarëve të grupit ju pëlqen të quhen rebel në shpirt. Ata frymëzohen nga muzika e Afrikës perëndimore, nga Santana, nga Jimi Hendrix dhe nga muzika që rrjedh nga fiset berbere të Marokut. Unë nga njëherë, kur jam i lodhur dhe me një mungesë totale dëshire për të bërë gjë, i dëgjoj. Kanë ca melodi që të ngjisin. Ritmi i tyre të përfshin dhe sikur t'jep energji, tamam atë energji që të mungon. Për ty o binjak, bura grua qofsh, për këtë javë të këshilloj, i dëgjosh sepse sipas meje janë grupi jot i javës. Për të luftuar ato gjendjet e rrezikshme të apatisë, të dembelizmit, mjafton t'i dëgjosh sepse të përfshin dhe të duket sikur të kanë vënë në karikim, sikur të kanë vënë fishën. Në qoftë se ti o binjak, bura grua qofsh, ke nevojë për një dorë figurativisht, shko e dëgjoj. I gjen në YouTube. Emrin ta thash apo e do dhe njëherë? Po ta them dhe njëherë. Tajna Riuen. Tajna Riuen. Shko dëgjoj.